Via Ferrata është projekti që qyteti i Pezë ka ndërtuar në masivin e madh shkëmbor në hyrje të Grykës së Rugovës. Sipas alpinistëve dhe zyrtarëve të komunës së Pezë, ky projekt do të ndihmojë zhvillimin e turizmit malor. Në hapjen e kësaj rruge të rëndësishme turistike mori pjesë edhe kryetari i Pezës Gazmend Muaxheri dhe zyrtarët e organizatave të ndryshme donatore si dhe pjesëtarë të Kforit italian, të cilët më pas u ngjitën në shtegun e Hekurt. Sipas Virtyt Gacaferit nga shoqata alpiniste Marimangat e Pezës, Via Ferrata është një projekt i cili ka filluar në vitin 2013. Via Ferrata është e gjatë mbi, do të thonë alçia është mbi 300 metra, ndërsa alçia e cila ngjitesh me shkolla është rreth 100 metra. Për këthemi vjen shtegi Hekurt, është një atrakcion turistik i cilin do shta duket shumë i rezikshëm dhe nxalë shumë adrenalin, por me gjitha te është një gjë cila mund të bëhet nga se cili person i cili është në gjendje normale, fizike dhe nuk ka frik pej nalsis. Gacaferi ka vlerësuar këtë projekt si shumë të rëndësishëm për zhvillimin e turizmit në Pej. Njerëzit të cilë vinë dhe ngjiten këtu duhet me marrë një guide dhe duhet me uhazu pajisje që kanë me kriju të ardhuna për disa njerëz në Pej dhe ata njerëz kanë me shpenzu tolla tjera në Pej pasi kanë me shku në një restoran, kanë me shku me mundal me pini kafe dhe na mendojmë që në të ardhmen gatatimi aty në biznisë që kanë me fitu për i kësaj kanë me u këthy pare të komunës drejt për drejt, po edhe ka me rritë numërin turistave në përgjithsi në Pej dhe ka me qenë një ofertë shumë ma e pasën se dhe që ka qenë përpara. Si pas ti, vlera totale e projektit është rrëth 30.000 euro. Stefan Batshër nga Swiss Corporation Office, që kontribojnë në këtë projekt me 4.000 euro, u shpre shumë i gëzuar që organizate e ti ka mundur të ndimoj. Si problem kryesor pas realizimit të këti projekti nga alpinistët e Pezë, është përmendur mungesa një ure në kalimin e lumbardit të Pezë për të arritur deri të fillimi i shtegut Via Ferrata. Por kryetari Pezë Gazmend Muaxheri tha se parat për ndërtimin e kësaj ure janë të gatshme dhe se kjo ure mund të llogaritet si projekti përfunduar. Muaxheri bashkë me të tjerët u ngjit shtegut të Hekurt dhe vlerësoi këtë udhëtim si eksperiencë të papërshkrueshme. Një eksperiencë e papërshkrueshme, besoj se shumica e turistëve të cilët kanë me kalu këtë rrugë nuk kanë me arru kur këtë vetë. Por Via Ferrata nuk është një rrugë e re. Haki Lekaj nga shoqata alpiniste Marimangat e Pezë dhe njëri nga ata që kanë punuar në ndërtimin e këtij shtegu, tha se kjo rrugë fillimisht është përdorur në luftën e parë botërore për të shpëtuar jetë. Ai më tutje shpjegon edhe materialet e përdorura në ndërtimin e Via Ferrata. Via Ferrata faktikisht është vjen nga italishtja që do të thonë rrugë e Hekurt. Fillimisht është bën gjatë luftës së parë botërore në luftën mes Italisë dhe Austrisë, ku ata e kanë vendosën për ato shkambit që i kanë atje për me pas kalim sa më sigurt dhe sa më atlet prej një pikës një pikë tjetër, e cila ma vonë ka fillu të bëhet edhe atrakcion turistik. Kështu që të bazu në ata dhe me përvojë në vendimin e tyne, na kemi vendosën me bëhë këta. Kryesisht punohet prej fijeve metalike që i shini këtu dhe copave të metalit ndryshme, fijet metalike janë gjithat janë të testume, janë të punu me njërën matë sigurët edhe janë vendosë me njërën matë sigurët të mundshme. Me këtë rast, muj me cekë se është përdorë standardi majlartë evropian, i cili është kryu nga sati italian, kështu që siguria në këtë Via Ferrata në këtë sandë është shumë madhe. A i tha se pas përfundimit të fazës e partë të këti projekti, rrëth 300 vizitor kanë qenë në këtë shtekë. Si pas ti, për një përjetim të tilë, organizimi bëhet në grupe, ku grupe duhet të jenë jo më pak se 5 persona dhe jo më shumë se 10, ndërsa pagesa është 10 euro për një person ku përfshihen edhe pajisjet për ngjitje.